Ekipet e zjarfikësve nga 6 vendet e bashkimit Europian bërite në Francë për të ndihmuar përballimin e zjarreve që kanë përfshirë shumë rajone të shtetit. Mijëra banor janë detyruar të evakuohen nga banesat. Pjesa më e madhe e vendit po përballet me një val të nxehtë dhe thatësirë ekstreme. Shumë prej ekspertëve argumentojnë se episodet të tilla do të jenë më të shpeshta për shkak të ndryshimeve klimatike. Kjo nuk ka qenë një vere letë as për Portugalin. Rreth 1500 zjarfikës u mobilizuan për të shuar flakët në parku natyror Serra da Estrella në Portugalin qëndrore. Zjarri tashmë ka shkatruar 10.000 hektar bimësi në këtë geopark botror të mbrojtur nga UNESCO. Zjarret vazhdojnë të djegin provincën Orense në Galicia të Spanjës. Flakët në Galicia kanë djegur më shumë se 22.000 hektar që nga fillimi i verës. 7 avion zjarfikës nga forca terore spanjolle u zhvendosën në rajon për të ndihmuar në shuarjen e vatrave të reja që fuqizohen për shkak të erës. Observatori i BE-s bën me dije se 47% e territorit të bashkimit europian është në paralajmërim për thatësirën dhe 17% në kushtet e alarmit. Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar shpalli zyrtarisht gjendjen e thatësirës në disa pjesë të Anglisë pas muajve me rishqe të pakta dhe temperatura rekord në javët e fundit. Autoriteti Meteorologjik Britanik tha se gjatë periudhës nga janari deri në qershor të këtij viti, në Angli dhe në Wales u regjistruan rishqet më të pakta nga viti 1976.